Mirë? Mirë, si jeti, mirë? Ke pas në qik punë? Të gjithë që kalojnë këtu dihet, për mua kalojnë normal. Shumë kërkesa ke. Jam edhe serioze në punë, normale, dhe nuk jam si këto që gjishen la kuriq. Jam tjetër gjë, e kupton? Po, pra. Pra ndaj edhe jam kjo që jam, ka që kërkuar. Jo se kjo punë do seriozitet? Sigurisht që do seriozitetit. Vjen shumë keq, shiko me kërke të bësh. Se këto që dalin, dalin s'ka nas bryth, s'ka nas kësho. A. Shtaj për me mbëthët të shilë. Po jo, po ta dish. Pa fillu punë akoma. Ta dish janë shumë larë nga mua, nga niveli, nga klasi, nga shumë e shumë gjëra. Mos shiko moshën ti. Se këtu të qëndronë seriositeti im. Unë për në erë të ti. I koma për qak. Po tiri ati e skalo njerisë, është zona ime. Absolutisht jo. Por do shikoj zotë një që po vjenë. Shikoj, diti sa je pa i apo jo? Ta ti në kjeta krepi në diti koma? Sigurisht që timin e kam. Gjo, ke... Ke do me thënë, je për puna, apo si e desha me thënë, edhe e mos qaj koku shumë. Do ma ullë ishi qikë mu? Ua, po si ta ullë, more se linë tash i dhe ti? Si ta ullë? Ha? Ti e di sa të ngritur e kam, mos ta dëgjoj ma të ullë, o një mua betë ke. E kur si e për këto pus, ke brek në bëth, ikë më dha. Se si jam u nivelli jotë. O? Pa. Dhe po të pëlqem vetje të këshumë. Dersa, qik pazarin ullë, se ullë pazarin, ti e di që nuk më lënë, po ti e di kush nuk më lënë ta ullë. Po kush për pjerë fredë, ti e gendorë vetët punë. Po jo mërë vlasin, darë kja blogari, unë si që e ka i mua vetë, se që jam unë këtu, më rrën 5 veta mua këtu. Ullë, mi më qafë shumë ullë. Ullë, më i qikë se marohë. A ma, Selim, që atë bëjë që të kam nga fshati im, ma, se mos i tush një riu, të? Po jo, mi shpi. Ashtu, se këtë femër këtu qëfti, E lusin! Ne në modë shimë që më përmen një qinë herë. Nuk e dita një selinë. Heste shimë, hëpë ma qinë herë. Po jo më zvata, një më abet ke gjithë mon, ule. Nuk do vishë? Po që atë bëjt ashtë i selinë që më gjithë dhe takat? Ja më vashë i selinë ropë të aty, zunë me ditë, më lutën gjithë ditën. Më lutin gjithë ditën. Hëpë, se marom, hëpë. Jo punë këshu tani. O, u, këtë Kësh puna atje? Po unë jam grua, po unë vjenë shumë keq, se u marë paratja do zati tjetrit. Po, dekordin bërë më për të shikë. Sepse shikon si jam më ba, shikon si jam më do, do, shikë, qika të tjetë. Ha! Habibe, ule pat pazarine Habibe, moj habibe, ule pat pazarine Opa, ule pat pazarine, se sjemë moj gocere Opa, ule pat pazarine, se sjemë moj gocere Opa, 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 moj ohtele, ishte këtë rrugave O, le, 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 moj, opa, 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 shpise ti tjetri Opa, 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 moj ohtele, nashkat rrug nga veglate O, le, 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 moj, opa, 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 shpise ti tjetri Opa, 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 moj ohtele, ishtam të këtë rrugave O, le, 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 moj, opa, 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 shpise ti tjetri Opa, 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 moj ohtele, nashkat rrug nga veglate O, le, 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 moj, opa, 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 shpise ti tjetri Amma Que no, que no, yo, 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 yo
bebe. Bebe. Că n-o cești pe tine, habibe, moi bibibe, știi că n-o cești pe tine. Opa, habibe, moi bibibe, n-ar uite în aparete. Opa, habibe, moi bibibe, n-ar uite în aparete. Opa, papa, moi ohlele, i-am plecat rugăve. Ohlelelele, moi obobobobo, șpise, piti, trio. Opa-pa-pa-pa, moi ohlele, nașcat rut na veglate. Ohlelelele, moi obobobobo, șpise, piti, trio. Șpise, piti, trio. Șnacă-n ochel, noi, yo, bi-bi-bi-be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 -